gjendet pas 10 vitesh thesari me vlerë 1 milion dollar. Një ark me art dhe bijuteri me vlerë 1 milion dollar është gjendur pas 10 vitesh nga një eksplorues që preferoi të mbetej anonim. Koleksionuesi i arit 39-vjeçari Forrest Fenn, që krijoi gjuetin e këtij thesari 10 vite më parë, njoftoi se thesari është gjetur nga një person që nuk ka preferuar të identifikohet. 89-vjeçari që fshehu thesarin përfshiu të dhëna për vendotjen e tij në një poezi të vitit 2010, The Thrill of Case. Sipas tij, fsheja e thesarit ishte një mënyrë për t'i nxitur njerëzit të eksplorojnë natyrën. Qindra mijëra njerëz u vënë në kërkim të tij dhe të paktën 5 prej tyre kanë vdekur në përpjekje për të gjetur thesarin e fshehur. Fenn postoi të dhëna për vendodhjen e thesarit në internet dhe në një poezi në 24 reshta që botua në autografin e tij të vitit 2010, The Thrill of Case. Ishte në një tend në një zonë të pilozuar në Malet Rocky dhe nuk kishte lëvizur nga vendi ku e fshefa më shumë se 10 vjet më parë. Nuk e njoh personin që e gjeti, por poema në librin tim e çoi atë në vendin e saj. Tha Fenn.